I ftuar në studio, kryetari I grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Edi Paloka, mirëserdut, zoti Paloka. Mirëserdut. Le të flasim pak për mosbindjen civile, nisim nga qëndrimi I partisë tuaj, e ka bërë të ditur kryetari Lulzim Basha gjatë mbledhjes së grupit të tuaj parlamentar. Keni një mënyrë apo platformë se si do të aplikohet, duke pasur parasysh edhe dinamikën e ngjarjeve më të fundit? Nuk mund të themi sot se kemi një platformë për mosbindjen civile, por mendoj që për këtë do është e qartë që në një vënd ku qeveria punon çdo ditë kundër interesave të qytetarëve, çdo mas që merë e për më tepër I mbiquan dhe reforma, e merë në kundërshtim me interesat e këtyre qytetarëve, qytetarëve nuk ju mbetet gjë tjetër, vetë se të reagojnë dhe minimumi reagimit është mosbindja civile. Për këtë arsye dhe firja e kryetarit Partisë Demokratike, ka qenë ndaj qytetarëve për të ndërmarrë një hap të parë si reagim ndaj veprimeve anti-qytetare të kësaj qeverie. Sigurisht, mosbindja civile përmban shumë mënyra, mjafton që qytetarët mos të binden për aktet që ata I shohin se janë në kundërshtim të interesave të tyre. Megjithatë, nuk mund të ketë një përkufizim apo të themi kemi një platformë që do bëjmë këtë hap apo atë hap. Do të përfshihet kauza e dorëheqjes së Metës dhe Tahirit është kur ka shpallur aksionin e tij opozitar në fillim të muajit shtator. Zoti Basha kam parasysh që kishte ndër dy pikat kryesore dorëheqjen e Metës dhe Tahirit. Në këtë mosbindje civile do ta bashkoni kauzën e mosbindjes civile me dorëheqjen e tyre? Kërkesat për dorëheqjen e Metës dhe të Tahirit janë tashmë pjesë e platformës tonë është marrë dhe një vendim në kryesinë e Partisë Demokratike dhe një nga pikat që u vendos në kryesinë e Partisë Demokratike ishte pikërisht kjo, që ne do vazhdojmë të këmbgulim në kërkesën për dorëheqjen e Metës dhe Tahirit, jo thjesht si kërkesë politike, por me qëllimin që të dy këta njerëz të super akuzuar sot për aferat ndryshme korruptive apo si që është rasti Tahirit për lidhje me krimin e organizuar, të vijen para drejtësisë si qytetarë të thjeshtë dhe të përballen me drejtësinë si çdo qytetar tjetër I këtij vendi. Gjë që nuk po ndodh dhe unë kam frikë se pa një presion të fortë as nuk do të ndodhë. Sa po pam një video të publikuar në fakt nga News 24, natyrisht që është një video që ka trajtime nga më të ndryshme, cili është qëndrimi juaj thjesht duke parë videon, është transmetuar vetëm pak momente më parë. Qëndrimet tona kanë qenë qarta që përpara se dilte video, pasi informacionet lidhur me këtë aferë korruptive kanë dalë dhe janë denoncuar dhe nga Partia Demokratike dhe nga mediat. Pra, kërkesa jonë për dorëheqjen e Metës është bërë duke pas parasysh të gjithë zhvillimet me këtë aferë. Por, kemi të bëjmë me një rast ku majoranca është e ndërthurur në korrupsion me njëra tjetrën, në format ndryshme, po brëndat njërë të safer. Pra, me qezin është I futur brënda dhe Rama, I cili me atë marveshje që bëri, I fali 600 milion euro, jo pak, qezit, ndërko, faktet e tjera fusin brënda dhe I Ilir Metën, I cili rezulton si pas dëshmive dhe I tanishme, apo atyre fakteve që janë denoncuar deri tash se ka marrë një rysh fet për të bërë disa punë të pista me ca firma aty që qytetarët I kanë ndjekur nga mediat dhe nga gjithë informacioni që ka dalë. Pra, të dy krerët e kësaj majorance janë futur tashmë në këtë aferë dhe po përpiqen, siç duket, t'ja kalojnë njëri tjetrit. Qartë, është qëndrimi juaj, ne ndoqëm edhe zotin Eduard Alimi pak më parë që do dorëzoni ditën e hënë një projekt ligj qoftë për Ramën, qoftë për Metën, si të përfshirë në këtë çështje. Mirë, por ka zëra që ka spekulime që ju, le të themi, akuza e ngritur ndaj Metës prej jush I volit dhe Ramës. Pra duket sikur Rama dhe Basha në këtë rast, ka zëra gjithmonë flas, janë bashkë për të nxjerrë ashloje Metën. Përballë këtyre zërave, cili është qëndrimi juaj? Ka zërat, janë dhe faktet. Dhe faktet janë që... Kjo është qëndrimi natyrisht zyrtar, por përballë këtyre zërave. Jo, absolutisht, unë flas për qëndrimin zyrtar, por edhe për atë që në fakt e shohin gjithë.
dhe është në sytë publikut. Faktet e para, lidhur me implikimin e Metës, sigurisht kanë dalë nga qeveria, sepse ata I kishin dorë. Dhe unë këtë po përpiqesha të thoja pak më parë, që kemi të bëjmë tashmë me një majorancë që po e mbyt llumi I krimit, I korrupsionit, dhe që përpiqet të ndahet me njëra tjetrën, po si puna saj amebës që me I vend duket sikur po shkëputet nga momenti në moment, po prap e tërheqin interesat e përbashkëta korruptive dhe prap afrohen, por duket sikur duan t'i lënë njëri tjetrit fajin për diçka, dhe kjo është gjëja më e tmerrshme që po ndodh sot. Kemi një majorancë që qëndron në këmb, jo sepse punon, ka një program për bashkët dhe punon për këtë program për të mirën e qytetarëve, por sepse aferat e tyre korruptive kanë arritur në atë shkallë, në atë pikë, sa janë të detyruar të rinë pranë njëri tjetrit, po ai sa janë detyruar të luftojnë njëri tjetrit. Dhe kjo që po ndodh, kur ama përpiqet në çdo mënyrë t'i nxjerrë Metës dhe t'i bëjë presion Metës me të famshmen tashmë kërcënim të huajve, bëhet me qëllim për t'i bërë Rama thash I bën presion Metës nëpërmjet këtyre gjërave, Meta I bën presion Ramës po me afera të tjera të pista, por dhe me votën në parlament. Shifni që ndodhë me LSI-në. Në për komisione, merë vendime ose voton kundër Parti Socialiste. Vjen se anëse voton bashkë me Parti Socialiste. Qëfar dhe të thotë kjo? Kjo dhe thotë thjesht që është presion. Të dy palët I bëjnë presion njëra tjetës për të mbajtur pislikun brënda vetës, po ndërkohë pisliku I tyre ka shpërfyer. Po nëse juve ju volit, për shembull, dorëheqja e Metës është një kërkesë e juaja, mund të jetë edhe një kërkesë e Ramës. Nëse ju volit, do të bashkoheshit për hir të një interesi madhor. Nuk bëhet në fjalë për interesat Partisë Demokratike. E ka thënë dhe më parë, besoj, kryetari I Partisë Demokratike zoti Basha, e kemi përsëritur edhe në të tjerët, ne nuk mund të zgjedhim midis dy të këqijave të keqen më të vogël. Sigurisht, kështu si po ecin gjërat, e vetmja mënyrë për të zgjidhur problemin e këtij vendi është që kjo majorancë largohet. E qartë. Zgjedhjet e parakoshme janë e vetmja mënyrë që mund të japi një drejtim tjetër këtij vendi. Përndryshe, nëse do vazhdojmë të zhytemi me këtë majorancë, me këto tentativa për ta mbajtur në këmb këtë majorancë, do vi një moment që do ketë vetëm shpërthim dhe kjo qelbësirë do të përhapet në një formë as pak të këndshme. Jeni gati për zgjedhjet parakoshme zoti Paloka? Ne po punojmë edhe për këtë, dhe sigurisht që hapat e pare janë ristrukturimi I Partisë Demokratike, rregullimi I problemeve aty ku ka, por sigurisht që po përgatitemi për zgjedhjet parakoshme. Le të flasim për reformën në drejtësi. Ambasadori amerikan ka quajtur reforma më e rëndësishme që mbas rrëzimit të komunizmit. Ligji I dekriminalizimit gjithashtu janë dy momente ku ndërkombëtarët mshojnë fort. Duke pasur përballë një majorancë e cila ka numrat, kam parasysh që çdo tejte të parlament, çdo korrigjim që ju ofroni, nuk merret parasysh. Si mendoni se do të realizohen këto dy momente të rëndësishme për vendin? Si mund të jenë gjithë përfshirëse dhe të japin frytet e duhura për pastrimin, sepse doni s'doni do të bashkëpunoni me këtë majorancë që folët më sipër? Ja, absolutisht, ne e kemi detyrueshme, siç thatë edhe ju, edhe sikur mos duam, jemi detyruar të bashkëpunojmë me këtë majorancë, por ne kemi edhe vullnetin të bëjmë të gjë, gjë që mungon me sa shohun krahun tjetër, dhe ajo që ju thatë për ndërkombëtarët është më se e vërtet, ata jo vetëm I mbështesin qoftë reformën drejtësi, qoftë dekriminalizimin, por ka qënë presioni tyre që ka sjellë deri në këto hapa. Ju mos haroni që vetëm një jam parë nga Partia Socialiste përfaqësues të saj, deklaroni që nuk ka konsensus, ne do ta bëjmë vetë, ligji për dekriminalizimin, e tjera, tjera. Dje, u detyruan të pranojnë që ligji duhet kaloj me konsensus në komisionin e posaçëm që është ngritur për këtë çështje. Pra, janë bërë hapa, jo me vullnet lirë nga majoranca, por për ne pak rëndësi ka kjo, për ne ka rëndësi që ky problem të zgjidhet. Dhe si që kanë thënë dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike që po merren me këtë çështje, për ne problemi zgjidhet kur kriminalët, të korruptuarit, ata që kanë probleme me ligjin, mos jenë as në parlament dhe as në administratën shtetërore. Pjesa tjetër, detajet apo kleçkat le të themi teknike dhe juridike pak rëndësi kanë. Në qoftë se ato e zgjidhin këtë problem,
janë mirëpritur nga kushdo që të vinë. Qartë, po duket sikur ka një përballje nonsens logjik, sepse vota do të jetë etyrja, etyre njerëzve që pak më parë thatë janë të lidhur me njëri tjetrin për interesa. Mendoni që duhet një presion i fortë ndërkombëtarëve për të arritur atje ku duhet? Absolutisht. Thash, nuk do kishim arritur as deri në këtë pikë pa presionin ndërkombëtarëve. Qartë. Dhe t'jeni të bindur që edhe këta, edhe kjo majorancë e di se nëse nuk do pranoj të veproj në këtë drejtim, sigurisht do merren gjërat ndryshe dhe drejtimet do t'jenë të ndryshme pastaj. Nuk do pyeten më ata për këtë çështje. Në grupin tuaj parlamentar, ka njerëz të cilët dyshohet se ka, le të themi, dyshime të besueshme për të shkuar me precedent penal? Kjo pyetje është bërë disa herë, edhe nga mediat, dhe ne jemi përgjigjur po aqë herë, nuk ka në grupin ton parlamentar asnjë njerëz që të ketë probleme. Megjithatë, nëse majoranca do të kishte, ju e shihni, në deklaratat e tyre, diku thonë është Lulzim Basha, i inkriminuari. Nëse opozita do të kishte. Majoranca atëre... Jo, nëse majoranca do të kishte diçka, do vepronte, apo jo. I ka të gjitha mundësit, ka shtetin, ka gjithka në dorë. Por të paktën do thonte, që është ky rast siç kemi thënë ne. Ne kemi deklaruar me emra kush janë të inkriminuarit brenda majorancës, qofshin në parlament, qofshin në administratë apo në pushtetin lokal. Ata thonë është Lulzim Basha, është Xhelal Mziu, pra edhe ata vetë nuk kanë ku të kapen tjetër dhe bëjnë deklarata absurde. Qartë, duke parë këtë situatë, besoj shpejt do ta keni atë, le të themi, një platformë për mosbindjen civile dhe me kauza më konkrete, sepse duket sikur opozita hedh tema, por nuk është konkrete. Dhe loja apo lufta ngelet në parlament. Ju shohim çdo tentë ju, zotin Berisha, zonjën Topalli, të cilët dilni, flisni, por aty fillon dhe aty mbaron. Do ke diçka më konkrete? Edhe një herë, mosbindja civile nuk ka nevojë për një platformë të ngritur nga Partia Demokratike. Mosbindja civile si term është i kuptueshëm për gjithë. Ajo që ne kemi deklaruar edhe me mënyra të ndryshme, edhe me zëra të ndryshëm, është që ky popull duhet të reagojë. Ka ardhur momenti që të reagojë. A do të ketë ky reagim në krye Partinë Demokratike? A do të fillojë reagimi nga vetë populli, siç ka filluar në fakt? Me rastet ndryshme, një protest shoqatash biznesi, apo përndjekurit politik, apo familjet e varfra. E gjithë kjo është në një farë mënyre një lëvizje, që ne mund t'i vemë çfarë do lloj emri, mund t'a quajmë mosbindje civile, mund t'a quajmë revolucion demokratik, mund t'a quajmë protest popullore, çdo gjë tjetër, rëndësi ka që ky popull të reagojë. Sigurisht, Partia Demokratike do t'jetë gjithmonë në krah të njerëzve që luftojnë për drejtat e tyre, pse jo edhe për t'i drejtuar, edhe për t'i udhëhequr. Qartë. Unë falenderoj zoti Paloka për brendin në studion tonë, ishim me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka.